months. Apo më dhe që kemi mujt pak më organizuar dhe me studentat nivelit master. Po shpesoj nështë edhe herën tjetër. Ane, nuk është problem. Po përdor një par platforme, si vjetë kom fillu me këtë website-it. Qëta e kam unë këta studenta që i kështë mentalitet, po kështë po mentalitet, po shamu i shkolla, s'ku e kemi mentalitet, tali me kuptu që s'ku në universitetet tjera që kanë ligjërat. Po përmesin në aktivitet. Detje nga përfasus të odis ekonomike amerikane, e përshëndes e falenderoj shumë. So, kemi potencial shumë në këtë fush. Janë në dispozicion për kompani start-upe, us po dhe inspirus për juve. Elementi tjetër është që jetet të angel investors, do më thonë janë dy grupe të angel investors që po kryo. Kanë, do më thonë, edhe vet kapital, edhe vet hapsir, po njënë është për shemë të edhe, do më thonë, prej kur ta krymë që të takim, jo me fillu, me mendu, me, do më thonë, nuk po thëmë më shkoni me hargju kohë për kafe. Na si Kosovë, kemi tregu që kemi potencial. Mas pori kemi e dyta, do më thonë, kemi tregu që kemi talent. Malina Kelmen i letë në ditë sotë. Talon që të pjesë. Pjesa tjetër, kisha dashtë me ju tregu me një ide. Do më thonë, gjithë shka fillon prej një ides. Edhe mirët përpunohet, ideja juj është ide që e zgjidh një problem, ose e plëcon një nevoj, do më thonë, shancët për me arritë sukses janë më të mdoja. Po, hapi i parë është ideja. Edhe që e ideja, do më thonë, do të me këshyrë qëfar problemi zgjedh edhe qëfar nevoje, do më thonë, plëtsëm. Ka ide shumë të mira që, do më thonë, e plëtsëm një nevoj, mirë po me trendet e sotme, do më thonë, mundët që ajo ide mos me funksionu mas një kohë shumë shkurt, mas 5 vite dhe mos me funksionu. Sepse ndryshojnë trendet, ndryshojnë kërkesat, ndryshojnë nevojet, ndryshojnë problematikat. Dhe më thonë, diku 40 vitet e fundit, ka pas qaqë ndryshime, sa që prej fillimit njerëzimit nuk ka pas. Dhe më thonë, ritmi me cilin ec bota, me cilin ec biznesi, me cilin ec mënyra se si jetojmë, si veprojmë, si punojmë, dhe më thonë, ndryshon me tempo shumë shpejt. Ideja është sigur ajo qeliza e biznesit. Gjithë shka fillon të ideja. Tane janë elementet tjera për me shëndru atë ide në biznes. Qka është një sen që nevojitet shumë për me shëndru ide në biznes? Pullat. është kapitali. Realisht, që dhët, ide ko sa dush, po pulla aki. E, do më thonë, kapitali është pastaj sene që vjen mas ides për me realizu atë ide. Tash, ma mirë se kur, është ma letë me gjetë financa për me i shëndru idejt në biznes, se asë njerë më parë. Janë ndërmars, ose ishë ndërmars, që kanë kapital, po kanë edhe eksperiencë në biznes, edhe gjenë, janë në kërkim të djemve dhe vajzave si ju, po dhe matë vjetër, pse ju, që kanë idejt mira, po që i duhet kapital. Për me i shëndru qëto idej në biznes. Do me thonë, në ditë sotit, nuk është e thonë me heq me pos kapital, se këtë nërë fleshtë të ishim pa posporës mund është me bo pare. E realisht, ajo është thonje të kalumës, e sot, hiq pa posporë mund është me bo pare. Edhe mund është me bo pare shumë, që ajo është alo ma e mirë. E sot, për juve, është ma letë se kur dëherë një historitë shqiptarve, sepse asë si kemi Osmanlit, asë si kemi regjimin sërb, asë kur gjohë s'kemi, do më thonë që na pengon neve me shku për para. Dhe më thonë, jo, prej këto, mune me kryu një ide të biznesit,
që mundet me dhez në krejt botën, mundet gjdo biznes është organizat. E organizat është edhe familja, organizat, ka hierarki, ka role, dikush për kujdeset për mi fitu parët, dikush për kujdeset për punë të shtëpisë, dikush për kujdeset për me bë ushqimin, e kështu me radhë. Do me thonë, edhe familja është organizata natyrale. Po gjithçka tjetër është organizatë, është qeveria, është ushtria, është spitali, është shkolla, është universiteti, gjithçka është organizatë. Edhe çdo organizatë lind, qysh lind njeriu, qysh lind foshnja. Edhe qaj procesi i lindjes është procesi prej idesë. Ti e ki idejën, po ti duhesh me punu, me përgadit, me këshu qëfar shërbime ose qëfar produkti kime dhonë, mi alon një emën, me strukturu, me brendu, mi alon në gjyrat e kompanisë, me mendu, do më thonë, për qësh kime bo shqitjen, qësh kime bo marketingun, qësh kime deliver, qësh kime shpërnda, qësh kime dhonë, qësh kime... Po ashtu është fazë kritike, edhe po foli këtë mësene që janë të njëjtë në këtë botën. Do më dhonë, kjo është shkencë edhe, do më dhonë, është vërtetu shkencërisht që qështu veprojnë krejt njerëzit, krejt kompanit. Edhe, në ato momente veç duhet pronori ose pronart me mbajt vetën të fokusum, edhe me këshyrë veç qatë biznes. Le ide tjera, se ide tani anisin edhe me të ardhë ma shpesh, edhe entuziazmosh, apo marvesh. Edhe, shumë njerëz e bojnë gabimin që do më thonë këtej në idejn tjetër, në biznesin tjetër, e harrojnë këta. E për dalim për jasoj thonjës populore, ma herë që i ka dalë afati, është një thonjë që si ka dalë ala afati, thotë, kur ta qelë bënore në ri, më së pështyjtë bënore vjetër. Se herë do kurdo, kjo mundet me dështu ki bënore, e ki bënore që t'ka qitë ujtë të njetën, që t'ka majtë. Që që biznesin që e ki, nuk ban me e rreziku në asë një moment për me qelë biznes tjetër.